Gërgë makina i përësi ose na i fjallë ose na i shqilë për ata që kanë vendos më martu si vjetë. Mi urojë sukses. Ja, po që qarë këshilët vetëm se në të mirën vesh, me marveshje, dhe me thonë, me sinceritet, e jo njëstra me tratu një një tjetërin, atë. Kaq. Po. Aty ne ju urojë sukses, ta zgjedhën partnerin që për shtatën, afërsisht përgatitja shkollore, mos me qenë largë një një për tjetërit, se nuk po funksionë bashmirë kur vëmë dalim në nivelin profesional. Edhe po shkon deri te ndalja. Ato s'doshta me thonë se u mërë kesh, se thënë që e kjo veç ju martu vetë, tash në kalzoneve kur doho me kur bashkuhum. Që sa vjetë të ki martis në bashkurëtën? Ja, këta kam muëtër. A, më falë. Jo, së është problem. Bashkurëtën e kam studisë, unë jetë të jashtë atje, 32 vjetë të kemi martis me bashkurëtën time, kemi kalu mirë, për nëjherë, nëjë mazdarë këna ka dollë, kajtë si kërën, veç mirë kemi kalu, kërësisht mirë. Po martofshin, nuk zofshin, po para se po martofshin, pa disa kushtet, disa rrethana që me të vërtet, jo me qenë barë dikujt, po me qenë të pambarën, dhe mjë shku jetë e mirë dhe e kanqme. Ko mirë, i ka rrejt kja Albin Kurti se dhe që japë banesa. E se dja po ja vjep, miru konë më pasë martu për në të shkoj një qavlipin banesën këti rrencit. Se rinjen që ashtu e ka mashtru edhe e kini votua. Po ti a kina i fjallu se këshirë për ata që ta martu në si vjetë? Pa i mirë është që qo, ashtë koha momenti kur mërinë në një fazë njeriu, dë vendosë për qështjen martesore, si femra, si moshti, për arsye se orienton jetën. U jem për atë që mos me e kalu, shof një pjesë të rinjes, kalu një moshë shumë të vëllartë. Nuk e pranoj ati. Ej, mosha është aty 25 vjeqare për pjetë, është mesatarja që duhet me gjithë partneri. Kjo ishte për mu, e ju më martonë më shpesh, më sprit një shumë. Qëre, ata, ne që aje pyti është, ata që kanë pëllu më martu si vetë, ju rejtë shëndet maspore, sukses, edhe jetë lumëtër, edhe jetë begashme, edhe që do të mirë. Mi arritë edhe qëllimet e veta, ato që i kanë synime, mi po qëllimet, mi arritë edhe gjithat mirët. Që ajo është mesajim? Si vetë, unë e se kam dërmenë. Ata që i kanë vendosë? Ata që le të vendosin, më martu, vetëm ju kësha dëshëru, lumëturi njëtë, edhe dashuri. Ata që kanë vendosë mu martu si vjetë, kanë vendohë, kanë pru një vendim shumë me vend. Shumë me vend, për arsy se kaluën disa fazat që ishin shumë penges për martes, që dhe mos Covid-i. Po tash, Covid mo. Sko Covid mo? Po, Covid ka akuma, por është në ike si për. Na i këshilë për ta, ki? Për ta, me gjitha te duhet ruhemi. Anë mikre i keqësht. Ata që kanë vendosë më martu si vjetë, letë martojnë që tash. Ata që kanë vendosë më martu vitin tjetë, letë martojnë si vjetë. Sa më shpejta? Sa më shpejtë, sepse na kemi një deficit në lingjet. Në lingjet shmive. Për shumë, pak jenë ato qifë të tre që e bojnë për mi një fmi dy. Pse së punë e mbojë? Bane e marë 7-8 dhe ta e mojnë një tjetërin. Edhe kemi nevoj na për me vëftun unë i populatës. Jo, jashtë dashurije, jo së popullat së kak, jo së popullat ku tjetër, por kemi nevoj nga me shtu kumbin së kumbë, jemi në rezik me nga përbinjë, edhe ma shumë të përbinjë të mo përja mundësoj vetit, dëshkojmë Gjermonia, atje të tërsohëm në Gjermonia, në Amerikë, në Zvicër, atjere, atjere, edhe ma shumë këmë më folë mu fëmija jam anglishtës a Shqipë, ose Gjermonisët. Që kjo është një lojë përbimi, edhe për e ta po thëmë kemi nevoj në të martohemi të sa më shprejt, edhe të jenë të lumëtë, pa të lumëtë, pa lumëtë të rritë, s'ka martes.
ata njerëz se do të më kur të martohesh, do të më dash edhe print e burrit ose ajo tjetra print e gruas, se nëse nuk i doin print, atë kjo është bashkëmartesë, vetë dashuri shtrati dhe se nuk mund nuk më bën shumë përshtypje. Ka morim çik mas pore ka morim për djalin tem. A ka se po jo s'kam martu, po s'po martohet se s'po dan. Po zgjedh ai pak, po thotë jo, se tash çikat e thoshte ti kështu jak ne. Vesh ka morim mas pore për djalin tem që i ka bënë 29 vjet edhe thotë s'du më martu se s'ka çika për mua. S'ka çika tash. Ashtu të sinqert apo. Ç'ashtu kur gjë tjetër. Vesh po juraj se cili çik kam martu se vjet juraj fat. Inshallah tre shigohen e plaken bashk. Se çfarë kohë ka ardhur prepun ke kohë. S'po dihet. Çaq. A, si dojnë më martua, po letë martua, në mështë rrinë, do të më martua, dhe është, në ma unë është një proces i jetës që do të me kalu. A për shef, unë pishoh këto gjeneratat më të reja, 30 e për kalujnë, do të me kriju familje. Do të me... Moshë është mas mirë të të martuash. Po moshë me mirë 25-27, që të edhe ma herët zbanë. Se këta po fillojnë minit 10 vjetë më martuë problemet. Mosha e krynë fakultetin e mbaron, një punë e gjenë edhe martaje. Nusën. Martaje.